أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تندروار تبرانيشن نكت جامي الله أفاندريم أتاء مضريم ذبرتين ديم لفالة كركين صلوات ذا سلامة بيغاميري صلى الله عليه وسلم يدرقين فاميلي ستي shokëve të ti dhe gjithë besimtarve që ndjekin rrugën e ti dhe ditën e gjykimit. Falënderojmë edhe imamin e xhamisë, i cili në edhe rasti që në këtë vizitë të rastishme shfrytëzojmë rastin për të nda me ju një këshill, duke lutur Allahun subhanahu wa taala që të jetë e dobishme për ne në jetën e kësaj bote dhe të nabën dobi ditën kur dalin para Allahu subhanahu wa ta'ala. Ky vend dhe ky popull ka kaluar ditë të vështira, por ka dashtë Allahu dhu gjelal që kjo fe, kjo din, kjo islam të mbetet në gjirin e këti popullit dhe të vazhdon të lulzon, të shtohet dhe të forcohet. E mbaj mend si sot para 20 viteve që numri i atyre që janë falë edhe atyre që e ka njohur fen ka qenë i vogël që mund të numrohet me gishtat e dorës, por sot me ndihmën e Allahut subhanahu wa taala ai numër është shumë i madh. Është i madh numri i atyre që falen, që e njohin islamin, që mundohen të jetojnë sipas islamit, dhe është i madh numri i atyre që thrasin në islam, e kanë mësuar fen, kanë mësuar Kur'anin dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe mundohen që t'ju sqarojnë edhe tjerëve. Dhe pa dyshim se për këtë gjendje duhet vazhdimisht të falëndojmë Allahun subhanahu wa ta'ala dhe vazhdimisht të kujtojmë ato ditë që ta kuptojmë vlerën e madhe, begatin e madhe, dhuntin e madhe që ne ka dhonë Allahun subhanahu wa ta'ala. Sepse njeriu shpeshere i përbuz të mira që i ka me shumic. Njeriu i përbuz të mira që i ka në sasi të mdhaja. Për shembull të ne e derdhim ujin pa mos, pse e kemi shumë. Po të jemi në Arabi dhe të na shohin duke derdh ujin, thënë, e, çka bën ti? A di se uji ka çmim, është me vlerë, pse ata kanë pak. Me na po neve duke e derdh qumshtin, nuk bëhet e madhe se kemi boll. Atje na ku i shohim se si e derdhin naftën apo benzinin kur i mbushin vetura, themi, e, çka bëni? Po ka boll. Andaj edhe ne muslimanët, kur Allahu na ka begatu me këto të mira, me këto xhamia, me këtë xhamat, me këto xhallar, fillojmë dhe ja humbim vlerën dhe nuk ja dim të mirën dhe harrojmë të falëndrojmë Allahun. E çka ndodh pastaj? Fillojnë muslimanët grinden mes vete. Prej bollokut për të mirave, se tani nuk mendonaj se ka edhe tjerë shumë jashtë xhamia. Nuk mendonaj se ka shumë tjerë që nuk e njohin Allahun, që nuk e njohin fen islame, që nuk falen, që nuk din asgjë nga islami. Krejt ata i haron, mbetet e i kujtohet vetëm ai që falet. Normalisht edhe hoxhallart, edhe xhamati sigurisht që kanë mundësi të gabojnë, kanë mundësi të kenë mangësi, askush për nesh nuk o i plot diturin e ti apo nadhurimet e ti apo në thirin e ti, mund të gabon,
Por përderisa të gjithë na thrasim Kur'an dhe thrasim sunet të pasët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe thrasim rrugën e muslimanëve të parë të devotshëm, atëherë pas kemi shumë gjëra që na bashkojnë. Nëse 2-3 mesele kemi mendime të ndryshme dhe nuk pajtohemi, nuk duhet të bëhen sebeb që 97 mesele tjera që na bashkojnë t'i eliminojmë dhe t'i ignorojmë. Dhe për këtë shkak, të ndërruar vëllezër, çdo herë duhet të kujtojmë se sa shumë të mira Allahu na ka dhënë me udhëzimin tonë. Dhe kështu që në vend se të ngrindemi na brenda mureve të xhamisë e debatojmë, e të polemizojmë, atë energji të orientojmë ka të tjerët që nuk janë në xhami. Ata janë shumë. Dhe nëse durë si në si pas statistikave bashkore i ka 400.000 banorë me rëthin, e sa xhamia i ka? Dy qytetje dhe periferia, sa mund t'i ketë? Parashlohet pyetja sa qindra musliman dhe sa mi musliman mund të falen? Nëse mbushen bajram ato dhe oboret, sa mi musliman mund të jenë? 5.000, 10.000? Pre 400.000-ve, sa përqind janë ata? E të tjerët ku janë? Përgjësia e kujt është thirrja e tyre në islam? Përgjësia e kujt është afrimi i tyre në xhami? Përgjësia e kujt është mësimi i tauhidit atyre? Mësimi i jetë përshkrimit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe biografisë së tij është obligimi i të gjithë neve, hoxhallarë dhe xhamat. Ti që falesh 5 vite edhe 10, sa njerëz i ke sjell në xhami? Ti që falesh një kohë të gjatë, familjen tënde a ke arrit ta bësh prej ehlul kibla, i tharëve të kiblës dhe muslimanëve që falen? Apo e ke braktis familjen tënde, e ke braktis lagjën tënde, e ke braktis shokët e tu të shkollës apo të lagjës apo të zanatit e të punës, edhe tani nuk ki gajle tjetër dhe breng tjetër përveç se të kesh debate, vërejtje e korrigjime ndaj muslimanëve? Askush për neve nuk thotë se ndoshta ata nuk mund të gabojnë, ndoshta ata nuk mund të rëshqasin, por të gjithë energjinë që e kemi psikofizike duhet të harxojmë në thirrje njerëzve në fe. Shikoni se çfarë myshde të madhe na jep pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nëse na angazhohemi në thirrje njerëzve në fe në Allahu dhul xhelal. Dhe thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e tij që kush bëhet sebeb për të udhëzuar një njeri do të kesh shpërblime më shumë se të ketë deve të kuqe. Do të shumë pasuri nga të mirat e kësaj bote që zakonisht njerëzit përpiqen, mundohen, lodhen për të krijuar pasuri. Por të bëhesh sebeb që të udhëzosh një njeri është më e mirë për ty se të kesh atë pasuri të madhe dhe të majme. La yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin ni'am. Që të bëhesh sebeb për udhëzimin e njeriut është më mirë për ty se të kesh deve të kuqe. Do thotë dhe ky përshkrim i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për fitimin që e fiton besimtari nga angazhimi i tij për të thirrë njerëzit në fe duhet të jetë vazhdimisht para nesh, para syve tonë dhe veshëve tonë, dhe të bëhet shkak që na vazhdimisht ta kemi preokupimin ton kryesor të udhëzojmë njerëzit, t'i afrojmë njerëzit, t'u ndriçojmë mendjen dhe zemrën me dritën e Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e asesi t'i largojmë ata për nesh. Ebu Musa al-Ash'ariu radiallahu anhu dhe Muadh ibn Jabeli nisen në udhëtim për shku një Jemen, dhe të cilët i dërgon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për t'i ftu ata në islam. Dhe udhëtimi i gjatë është ai që nxjerr në shesh temperamentin, natyrën e vërtetë të njerëzit. Andaj në gjuhën arabe ulemat kanë thonë se udhëtimi e seferu sumi e seferën li anë yusfiru akhlaqin nas. Është quajtur udhëtimi udhëtim se i nxjerr në shesh natyrën dhe sjelljen dhe karakterin e njerëzve.
dhe na jemi në udhtimin e davetit të gjithë hoxhallarë dhe xhamat në këto vende që jetojmë. Udhtimi gjatë, zgjat ndoshta me dekada, me vite dhe dekada. Dhe për atë shkak se udhtimi zakonisht e nxjerr shesh tabiatin e sesilit prej nesh, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u dha një këshill dhe u tha: "Beshra wala tunaffira. Yassira wala tunaffira. Tatawa wala takhtalifa." Jepni mishde dhe mos friksoni, mos largoni njerëzit nga të mirat e islamit. Lehtësoni dhe mos vështirësoni si pas regullat e islamit. Dhe pajtohuni me zvete dhe mos u përçani. Respektohuni me zvete dhe mos u ndani. Rruga është e gjatë, angazhimet janë të mëdhoja, sfidat me të cilë balafaqohemi janë të lloj-llojshme, janë sofistikuara. Ata që ja dojnë të keqen islamit dhe muslimanit janë të shumët. E nuk kemi na kohë që të grindemi me zveti dhe të qortohemi me zveti dhe të bëjmë ndeskamë se njëri tjetërit. E Zoti na ruaj të gëzohemi dështimeve të njëri tjetërit, se kjo nuk është edukata e muslimanit. Por duhet të këshillojmë njëri tjetërin, duhet të bëjmë dua për njëri tjetërin, duhet të ndihmojmë njëri tjetërin atë që është e mirë. Dhe kështu së bashku të ndërtojmë godinën e islamit në vendet tona, se me të vërtet, kur të ndalim edhe të mendojmë sa njerëz vdesin gjatë ditës, dhe sa për tyre vdesin pa teuhid, pa shahadet, pa islam, a që në origjin kanë qenë musliman, parëshë të gjitha përgjësie kujt është kjo? Që ata shkojnë e vdesin, e largohen nga këtë dunjë, pa islam, pa shahadet, pa teuhid, që do thot, a njëri që nuk e din shahadetin, nuk e din teuhidin, dhe vdes, a nuk mund të shpëton për Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe për këtë shkak, mendoj se e kemi përgjësi dhe obligim që të ndërtojmë ura komunikimi mes nesh fillimisht, të ngrisim nivelin e komunikimit mes nesh në kuptimin që kryojmë hapsir të përbashkët. Ashtu si që në mëson të Imam Shafiu rahimullahu ta'ala kur thoshte: mendimi im është i sakt, por ka mundësi që t'i gabuar. Mendimi im është i gabuar, por ka mundësi që t'i sakt. Përqindja e saksisë të mendimit kundështarit dhe përqindja e gabimit tek mendimi im është ajo hapsira e përbashkët që duhet ta shfrytëzojmë për të kriju një hapsir komunikimi, debati, këshillimi, e të afrohemi me zveti, të pastrojmë zemrat, mos paraqyjojmë njëri tjetrin, mos përgojmë njëri tjetrin, të arsyetojmë njëri tjetrin dhe normalisht ta këshillojmë dhe të bëjmë dua. Se cili për se cilin që bën punë të hejë dhe të miru, Allah ndihmoja, po Allah letësoja, po Allah pastroja një jetin, po Allah jepi suksese, po Allah jepi sinceritet, po Allah jepi begati e të mira. Andaj gjithashtu ulemat e selefit në kanë këshilu, thot me gjithdo kënë që bësha debat, e lusha Allahun, o Allah manifestoje të vërtejtë në gjuhën e ti, e ati që më debatën dhe më kundështëm. Nuk ka qenë qëllimi të ngadhnjen mendimi dhe qëndrimit i vetë, por qëllimi është ngadhnjen dhe dominon e vërteta. Së është më rëndësi a vjen prej meja apo prej teje, më rëndësi është dërshesh e vërteta dhe njëzit kapën për te. Andaj, pa mos e zgjatë ma tepër, e lusë Allahu dhu gjelal që këti vendit, hoxalarve dhe gjematit, Allahu t'jep bereqet dhe t'mira, t'jep një mirë kuptim dhe një afrim të zemrave dhe mendjeve, gjithmonë duke ndjek rrugën e Kur'anit fisnik dhe sunetit pasët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke ndjek rrugën e sahabeve, tabiinve, etva u tabiinve, imamve, ulemave deri në këtë kohë, se padyshim bereqeti është aty në ndjekjen e argumenteve fetare dhe në kujdesin për të afru zemrat dhe mendjet ka e vërteta dhe në tolerancën tonë mes nesh që fundi fundit të këshillohemi mes veti, të bëjmë dua për njëri tjetrin, të korrigjohemi me fjalë urta dhe dëvuta, që të ecë për para këj karavan e të fitojmë pinasinë Allahu dhu gjelal dhe të arim që një pjesë e madhe këti popullit të njefë Allahun dhe të adhuron atë ashtu si që e ka urnu Allahu. Allahu i dhashtë mira dhe bereqete. Wallahu ta'ala alam, sallallahu ala Muhammedin, wa akhir davana, alhamdulillahi rabbil alemin.
Камус.